بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وتم التسليم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم رب جبريل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. Falënderimet më të sinqerta dhe absolute i takon madhris Allahu Gjeleshanu Gjelle Gjelalu, i cili ne ka bo të dashur imanin, islamin, Kur'anin, dhe atë në ka zbukuru në zemrat dhe në shpirta tanë. Më pas të i dërgojmi salame, salavate mbi Muhammedin alayhi salatu wassalam, mbi familjen e tij të dashur, mbi shokët e tij besnik dhe mbi gjithë ata të cilët e ndjekin dhe e përcjellin mësimet, porositë, mesazhet e kësaj feje deri në ditën e fundit. Të nderuar vëllezër dhe motra që na ndjekni dhe na përcjellni, ne vazhdojmë me ligjëratën nga dersi kaluar, qëndrushmëria në kohat e krizave dhe sprova. Pikërisht kemi zgjedhë si bazë dhe bosht kësaj temës hadithin profetik të Muhammedit a.s. Ndërsa ta është vazhdoj me dersin e dytë, kemi met pikërisht tek mësimët e nxjerura nga hadithi Resulullajt a.s. Dhe përmendëm 8 mësime dhe urtësi dhe mesazhe që mund të nxjerrim nga ky hadith i Resulullahit alayhi salatu sallam. Kemë arritur tek mësimi apo urtësia apo mesazhi i dytë që ka të bëjë me edukimin që ja dha i dërguari i Allahut sahabeve në rast të sprovave, trazirave dhe sfidave. Andaj prej urtësive të politikës islame është se sprovat, durimi, sakrifica gjithmonë bashkëqërohet me një optimizëm të madhë. Ma dhe të shkojmë paralel. Gjithmonë kur ka sprova, ka edhe optimizëm. Ku ka edhe dhe një telash e fatkeci, ka edhe diçka të mirë. Ashtu e përcjedh edhe shkon viju se njëra me tjetërën. Këtë formë të edukimit, të besimit, e rënjohësi i dërguari Allahut Muhammedi a.s. tek shokët e ti sahabët. Në qasët më të ranta dhe më të vështira, i dërguari Allahut mbodhi në zemrat e shokët e ti optimizmin për të ardhmen e kësaj feje madhështore. Një rast i tillë të rregohet edhe në betejën e Hendekut, kur muslimanët ishin duke hapër Hendeqët. Këtë rast e të rregon një sahabi ndershëm, Amr ibn Khalidi, qëli thot, kur kishte mbetur vetëm pak nga Hendeku për të përfunduar, musliman përbadhishin me një shkëmb të madh, të cilët nuk mundin të thynë nasesi. U mundu dhe u përpoq Ebu Bekri, por nuk mundi t'ja dalë. U mundu Umeri dhe Aliu radiallahu anhuma, por ata nuk mundën. Atëherë, e lajmruan të dërguarin Allahut, Muhammed në salam, bi këtë problem. Erë i dërguarin Allahut, e kërkoj një kazm, dhe kërkoj të lagin shkëmbin me uj. Atë gurin e madh, të lagin me uj. E mori kazmën tha, Bismillah, në emër të Allahut, të pranishnët të regojnë. Atër i dërguarin Allahut e goditi shkëmbin atë shumë, sa që të gjithë u tërhoqen. Me goditjen e shkëmbit dolën disa shkëndija dhe zjarëm. I dërgurë e Allahu thiri tha, Allahu Ekber, Allahu është më i madhi. Më janë dhanë qelëcat e shamit. Në atë moment kërë goditi, ju shfaq, ju prezentu, kullat e kuqët e shamit, dhe rasisht, jo rasisht tha, Allahu Ekber, më janë dhanë qelëcat e shamit. Më pas taj për së dytë jërë, e goditi dhe tha Allahu Akbar, Allahu është më i madh. Më dhan qelçat e Persijës për Zotin, jam duke pa kullat e bardha të Medainit, një qytet në Persi.
sërish për ta herën e tret e goditi dhe tha, Allahu Akbar, më jadhon qeca të Jemenit. Pasha Allahu në thot, isho me sytë dyert e Sanas nga ky vend ku jam une. Imagino, kohët më të ronda, lufta e ndekit është një lufta e frikshëm, për plos frik, fobi kam pas, e i dërguri Allahut, në këto raste, po promovon optimizëm, jo që do të fitojmë, do të gëvnim, pa e shka është ma interesant, a do të vazhdojmë tutje, do të pushtojmë mbretëritë mdhaja, Persijën, Jemenin, Shamin, një më një anë, kjo pjesë me anën tjetër, edhe kjo tjetëra të gjithë nga dishullin arabik. Me këto fjalë, i dërguri Allahut, u jepte vullnet dhe dëshëronte që ngrinte moralin muslimanve. Andaj, njëri ju më vizionar dhe më larpamës dhe më dobi prurës është ai njëri cili jetë vullnet të tjerëve që nuk e shikojnë vetëm anën negative të gjërave. Po, janë disa njerëz, këtë zi i shofin, këtë bela, këtë fatkeqësi, jo, telashe e madhe, katastrofe e madhe, kataklizëm e madhe, jo, vëllezër, ka dhe bardh, ka dhe mirë, ka dhe shpresa, ka dhe dritë, ashtu na duhet të ndjekme të dërgunë Allahot, jo rasisht, i dërë Allahot në Kuran tha, lëkat kene lekum, fi Resulillahi, usfetun hasene, me të vërtet, ju në të dërgurë në Allahot, keni model, muster, yrnek dhe shembl më të mirë. Ai që mendon se nuk ja vlen të punohet dhe të përpiqemi për të përmirësuar gjendjen, nuk e zbaton traditën e Resulullahit. Shumë është e qartë, shumë është e arsyeshëm. Ai cili mendon se badjava, lodhmi, badjava, përpiqemi, badjava, mundohemi, jo, ky njeri e kundërshton kanë sunetin e të dërguar të Allahut, i cili në ato raste dhe momente më të rënda, më të vështira, me përplot sfida, i dërguar Allahut thotë, jo, na do të dalim bile, kemi për të pushtuar shtetet të mëdha, ja. Le të imagjinojmë se çfarë ndikimi të madh kanë pasur këto fjalë tek zemrat dhe mendjet e sahabeve, që ishin rrethuar nga ushtritë armiqe. Si rjedhur e këtyre fjalve, te i për optimiste, sahabët nuk u lëkundën. Po, u përballuan me realitetin e hidhur, duke qenë shumë optimist për të ardhmën e ndritur të kësaj feje madhështore. E kjo shpres, optimizmi e solli siguri, stabilitet dhe bindje. E që kjo është, në rasët më të rënda më të vështira, jo me prodhu panik e frikë. Për kundrazi, i qenë, stabil dhe i sigurt, ndëgjoje këtë ajet madhështor, se si Allahu ju apashkun moralit dhe karakterin e sahabëve, në ato kura, sidomos pikërisht në këtë luftë, kur të gjithë armiqët, nga gjithë anët e botës, u mobilizuan dhe u grumbulluan, për ta luftuar të dërgunë Allahut dhe atë grupin e vogël të sahabëve. Mirë po, kjo nuk i çuditja, nuk i hetoj, hutoj sahabët, dhe gjo Allah ka thënë Kuran, wa lemma ra al mu'minun al ahzab, kalu, hadhe ma wa'den Allahu wa rasulu, wa sadaq Allahu wa rasulu, wa ma zadehum illa imanen wa teslima. Allah i madhruar thot, disa që ishin frigacak, që ishin me karakterit të munafik lëkut, shkuan të sahabët i than, e, jam pregaditur të gjithë amicë të botës, për t'ju luftuar juve, andaj, kujdesë, sahabët nuk u befasuan, nuk u friguan, e morën shumë qetë, thjesht, edhe thanë, që thanë, kure panë besimtarët me sytë e vetë, kanë, kure panë ushtrinë e aladve të armiqve, thanë, kjo është, aja që nga ka premtu Allahu dhe i dërguar i Allahot, edhe ky premtim, vetëm se, jashtoj imanin dhe përulljen, subhanallah. A dini pse e ndo kjo? Nëse këta i kanë shikuar gjonët me optikën e imanit. E kur të shikoj gjonët me synën e imanit, dhe një pami tjetër, një zjedhe tjetër, një rrugdole tjetër. Mirë po, na shumicën e rasteve nuk i shikojme me synën e imanit. Me gjëra tjera të cilat, pastaj edhe normal,
ata shaktojnë probleme dhe panik. Tre, premësimeve dhe urtësive. Nga hadithi madhështor është se sprova është liç i Allahut ndaj besimtarëve. E këta duhet ta kemi të qartë. Nuk duhet ta nashkalojmë sprovën, ka për të ndodhur sprova. Nuk shkon gjithmonë edhe vetëm bardh, edhe mirë, edhe gëzim, edhe rahati. Ka dhe sprova. Allah i lartësuar ka vendosur shumë ligje të pandryshueshëm në këtë botë. Njërë prej këtyre ligjeve është edhe sprova ndaj robërve të tij besimtarë, të cilët ai sprovon varësisht nga besimi. Kjo sprovë, kurse si, nuk mund të konsiderohet si ndëshkim edhe përbuzje. Jo. Sprovat nuk duhet të konceptohen si përbuzje dhe nënshmim. Asesi. Thjesht, test, provë. Po, andaj Allah i ka thënë Kur'an, o ju mahis Allahu ledhine amenu, o jam haqal kafirin. Allah në përmes sprovave shka, i dlirë, i pastronë, i shoshit ata shka besojnë, ndërsa ata mos besimtar i zhduk dhe i shuan. Rreth ligjit të sprovave ndaj robve besimtar, flet edhe hadithi pikrisht që është bosht dhe bast e ligjëratës tonë. Ku pejgamberi thot, kur i ndëgjon me vëmendje këtë sahabi i cili ankohet, ja Rasulullah, a nuk peshes se çfarë buqje kemi? A nuk pelut Allahu xhaleshanu? As po kërkon të Allahu ndihmë që Allahu më na ndihmoj? I thot e dërguar Allahut, vërtet, tek ata besimtarë të parë që kanë qenë përpara jush, u merrej një burr, hapë një grotë, në të cilën e vendosin aty, më pas e merrnin sharrën dhe e vendosin në kokë, dhe e ndanin në dy pjesë, pastaj ja rrepnin mishin dhe lëkurën me krerë e ikurit. Por, kjo nuk e largonte nga feja e tyre. Po, nuk e largonte nga feja tyre. Sprova që Resulullah a.s. dhe sahabët përjetuan për gjatë gjithë për hapjes së mesajit i nur, kanë qenë nga më të ndryshme dhe më të vështira. Njëra prej tyre është përmendur pikrisht në surën Ahzab, në surën Ahzab, vështërsit e kësaj sprove. Ndëgjo Allahu Gjeleshanu, që shë përshkruun, qëfar frige e madhe i ka kaplu sahabët, vëzët e dashër, vetëm të ndëgjojsh këta jetë, po ta kishmi përjetu, thëtë Allah në Kur'an, ja jo ledhin e amenu, udhë kuru ni'met Allah i alejkum, idhë gjaët kum gjunudën, fa arsër në alejhim rihan, wa gjunudën, lem të rauha, wa kena Allah bima ta amelu në besira, o ju që kene besuar Allahun, kujtoni, begati dhe mirësit Allahu Gjeleshanu, kur Allahu ju dërgoj një ushtri nga armiq të kju, me pastaj Allahu dërgoj të kju dhe erën në favorin tuaj, dhe ushtrin që ju nuk e pot me sy të juve, ka qenë ushtri Allahu, e Allahu me të vërtet shikon çdo sen shka veprojnë robët e ti. Me pastaj, thotë Allahu, idh gja u kum min faukikum, wa min esfele minkum, idh zagat el epsarë, o belagat il kulubu il hanajir, o të dhununa, billahi dhununa, huna li kebtuili el mu'minuna, o zurzilu zilzalen shedida. Kështëra Allah të lëshanë që shë përshkuna të skenën, qëfar frigu ka kaplu. Thot, Allah i madhuruar, armiq, juve ju sulmuan nga lartë, pase nga poshtë, sa që syit ju ersuan juve, ju erën prova dhe tronditët me një tronditëshën të fuqishën, po, sa që ju erë, thëtë Allahu Gjeleshanu, e përshkruun, trishtima në sytë, edhe shpirti ju erë tek gabzhili fytit. Filluat me menu keq për Allahu. Nuk ju shku mendimet e këqia. Huna li ke optulli el mu'minun. Këtë moment, që to skena, thëtë Allah, isprovua. Isprovua mi tronditën, besimtar me një tronditje të atashëm. Po, sa që kjo nxarje, të regon një sahabi, i cili quat Hudhejfe, të regon, thot, i dërgure Allah në luftën e Ahzabi, që është luftë e të mërshëm, frige e madhe, armiqët, ishin grumbullu e mobilizuar, frime e madhe, stoi e madhe, frigë, tha i dërgure Allah, cilin nga juve do të ngritet, edhe me shku të karmiku, më nësidhë lojme se shkash duke ndohë. Asë njoni prej sahabëve
nuk u qu vullnetar me thonë, unë e do të ngritëm. Sërish tha pejgamberi Allahu, cili nga juve shkon tek armiku, edhe më sjellë lajme se çfarë duke ndodh, u premtoi xhenetin Allahut. Asnjoni, derisa postreti tha, ja Hudhejfe, ngriu, shko, edhe në sjellë lajme se çka duke ndodh. E të mërshëm frikë e madhe, i ka ditë se shkuarja nën kupton vdekje, thot Hudhejfja, vetëm se i dërguri Allahut më ka përmend, se mos më kishte përmend, nuk do shkoja kur. Frikë e madhe. Ta ban me dije se jeta do njërë, o është dhe me sprova, do njërë nga dridhët, nga brecina e mreqën, shpirti, do e mos, ka për të nga shkun, ka për të nga shkun. Kështu pra, sprova është një preligja të Zotit, që Allah u azbet individve edhe popujve, individ të sprovohet, po ashtu dhe shoqërit e popujt. Jeta në këtë bot nuk është vaj, por, aj, thëtë Allah, hua ledhi khala kalmote, wal hayata li yabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allahu i cili krijoi vdekjen dhe jetën për t'ju vënë në provë dhe test cili nga ju është më i miri. Vetëm që të kupton nga jeti, Allahu nuk na ka krijuar për gjë tjetër, vetëm që të dallohet punë miri nga punë keqe. Duke qenë se sprovat e keqë trajtimeve, dhunës dhe persekutimet që ka ndodhë edhe ka për të ndodhë gjithmonë dhe i besimtarve, atërë cili du të jetë reagimi e besimtarve dhe tyre. Pas ka ndodhë, do të ndodhë, ka për ndodhë të armën, liqë që nuk ndryshohë, e cila është në favorin tonë, se ka nevoj për pjekje, ka nevoj për të avancu, pa ka nevoj edhe për, ndoshte, falet të gjunave dhe mëkateve. Strehimi tek Allahu është qilë si rrugdalës. Pse nësë provonë Allahu, më në bo me dije. Asë një sen nuk dhvajnë prej neve. Po nga Allahu të gjalëshanë. Allah i ka sprovuar dhe për nga mërë të Allahu. Po, njërzit më të mirë. Sa që Allahu ka thënë Kur'an në disa raste. I ka sprovuar edhe për nga mërë të Allahu. Ju ka ngushtu rrethi. Sa që thënë ata njërzit e mirë dhe besimtar dhe për nga mërë të valë. Ku është ndihma Allahut? Ndihma Allahut është afër. Kjo pse ndodh? Ka shumërcie. Ndodh, sa që armiqt vërsulen, të afrohen, sa që të ka arë momenti, thua në vetën tane, mori fund, u zhdukëm, nuk ka rrugë dole për neve. E në ato momente, sa që ti do më, më thonë një fjallë të cilë është fjallë rezikshëm. E Allahut ta bjenë fitoren më ta bo me dije, o njeri, asgjë për ti nuk varët. A nuk pëshë se këtë për Allahun? Çdo sen vjen nga Allahu i madhëruar. Andaj se në titull është strehimi tek Allahu xhaleshanu është qels i rrugdalës. Në kësi raste, besimtari nuk gjen strehim tjetër përveç tek Allahu i madhëruar. Vetëm Allahu i lartësuar mund ta ndryshojë situatën e keqe. Vështërsitë ti kthen në lehtësim e të gjej një rrugdalë prej saj. Allahu i lartësuar thot: "Amman yujibul muttar idha da'u" wa yakshifu as-su' wa yaj'alukum khulafa' al-ard a ilahum ma Allah qalilan ma tadhakkarun. Fat Allah Kur'an aqamat mir sai per Allahun qe i vjen ndim nevojtarit i cili nevojtar esh kaput mo ne zorrin ma te madh kur i lutet atij qe t'ja largon te keqen dhe ju bën juve trashëgtor ne tok va a ka kras Allah zot tjetër sa pak po reflektoni. Po, Allah në momentet më të vështira për robin, që e ka zorin dhe halën më të madhë, që atërë Allah në Gjeleshanu ju ndelë një njerëzët. Duke komentuar këta jetë, thot, djetari njërë, Sejt Kutubi, Allah i më shëroft, nevojtari, në momentet që vuan, dhe është në vështërsi dhe në halë, nuk gjenë strejmë tjetër, vetëm se të ka Allah, duke e lutur ati, që t'ja largonë Allah të keqen. Kjo të gjodhë, kjo ndonë, pikrisht atëherë, kushdo gjë, sa vjen, ngushtohet ma tepër, ankthishtohet, fuqia humbet, njeriu e gjen vetën pa përkraje dhe pa shpëtim. Ai vetë nuk ka forcë, asë një forcë në botë nuk mund të ndimoj. Çdo gjë ai mendon se do të përkraj në momentet e vështira, në momentet e vështira, e ka lanë apo e ka braktisur, të çdo kush që ka shpresuar, se ka për të ndimuar, ja këthen shpinën ato momentet.
E në këto momente të vështira, zgjohet fitra në të shmëria, apo instikti, duke drejtuar tek forcat e vetme që ndihmon dhe përkrah. Njeriu drejtohet Allahut. Dhe edhe nëse ka haruar atë, kur ka qenë në mirëqenje dhe bullok, ai vjen në ndihmën e vetarit kur i lutet atij, vetëm ai, dhe askush tjetër nuk ja lëgon njeriu të keqen. Ai ja kthen qetësinë e sigurisë dhe shpëton nga ngushtica që po ja merr ndoshta dhe frymën. Në fakt, kur njerëzit janë në mirëqenje dhe bullok, e neglizhojnë shumë këtë vërtet, duke kërkuar forcë për kaj dhe mbrojtje tjetër, toksore që ashe dobet. Mirë po, kur nga nevoja dhe veshtërsia detyrohen, atëherë, perdja e neglizhencës hiqet dhe kthehet tek Allahu, sa do neglizhen dhe mendjemed që ka qenë pakmarët. Dhe është realitet. Andaj dërgur Allahu e mëson të Abdullah ibn Abbas i thëke, të arraf ila Allah i fir reha, i arif ke fishit dhe, o Abdullah, një fe Allahun, njohë e Zotin tanë, kur e në qef dhe mbulluk, Allahu ka për të njoft, kur e në vështërsi. Edhe është realitet, në gjithë mund kur e në qef dhe mbulluk, në duhet me para pregadit, pun dhe vejpra dhe projekte të sinqerta. Pse? Kjo le tjetë si kredit dhe dhe po jote, kur ki halë, të lasha dhe vështërsit, këto i shfrutëzon dhe të ndalin në ndim. Adhurimi dhe puna e mirë në rast të vështira. Një rrugdale tjetër, nga kohë e sprovave dhe vështërsive është edhe adhurimi dhe ibadeti dhe kryrja e veprave të mira. Njerëzit në kohë të vështira ndjekin ego të tyre dhe nuk e kanë menjen fare tek dikush që ka për të fort pas fes. Apo adhuron Allahun, kërkon kënaqësitë e tij dhe largohet zemërimi i tij në të njëjtën gradë me atë person. Edhe të këna vërrejt. Ja, për moment, ime në rrethana ku ka halë, të lashtë, vërsi, shumica njerëzve nuk ju bjenë dërmen me përmenë Allahun Gjërshon. Kësi raste, ne duhet fokusohemi edhe të përkushtohemi me atë përgjërimin më të plot drejt Allahut Gjërshon vë Gjëllalu. Dhe gjosh ka thati dërgurë Allahut, adhurimi në kuat të vështira konsiderohet si emigrimi për të kun. A, e qartë, e kapshëm dhe arsyshëm. Adhurimi dhe ibadeti në kohat ku ka vështërsi dhe telashe, konsiderohet si kurse me bo hijgjret dhe shpërgullet tek Resulullah a.s. Në kohën e të durët Allahot, kur vendosi me bo hijgjret, të pa ishën atë të cetë ju bashkan gjithën. Nuk ka shëtë dhe let. Edhe sot, në këto kohët e vështira, falë namaz, pak falë namaz, me agjeru, sadaka, dhikër, Kuran, istikfar, të qajtët për një të allot, pendimi, istikfari, njërës të arrojnë, se nuk o dhe letë, mi po kjo është recepti, udzimi dhe rrugdalja. Mandaj, jo të mkaqë, i dërgurë allot gjithë mund, ser që përjeton të kohët të vështira, falë të sa ma shumë namaz, ma dje dhe e zgjon të familjën e ti. Për elementeve qira që në ndimojnë neve, në kohët e kriza është mendimi mirë, sidh, triumfin, gavnimin, sa ma shpet. Një gavim i madhë, që shpesher do, në kohë të vështira, është mendimi keq. Gjdo kush, mendimin, ja edhe fajn që tërkuna, ti ki fajn, këto i kan fajn, këta cirë ti kan fajn, për ta duke ndo, ju kësi raste, duhet ta kultivojmë mendimin dhe opinionin e mirë për njërë tjetërin. Mirë po, a i takon muslimonit, që ta bëj një gjithë të tivë, që ja edhe fajn në kore të razirave, për kund razi, muslimoni, duhet të ketë mendim të mirë për vllajën e tij, sepse Allah i lartësuar na ka porositur në librin e tij. Ja ju ledhina amenu. Ijtëni bu kathira min adhan. Inna ba'da dhon if. O ju që keni besuar Allahun e madhëruar, largonu shmangnu krejtësisht para gjykimeve, se disa para gjykime janë mëkat dhe gjuna. Po, ndërsa i dërguari Allahut në hadith thoshte, iyyakum wa dhan, fa inna dhanna al-akthar bil hadith. Ruani, ruani nga para gjykimet. Se para gjukimet janë gënjeshtat më të mdoja. Feja jo në pastor e ka ndaluar mendimin e keq për musliman, sepse këso shoqëria bëhet më solide dhe haft për t'i kaluar vështërsit me sukses dhe sa më shpejt. Në të kundrëtën, nëse kjo ves i keq për hapët në shoqëri, atër kjo shoqëri i ngjan një pylli ku mu i fortin bizotron ndaj më të doptit. Realisht, ne kemi shumë nevoj që të kemi mendim të mirë për njëri tjetërin.
nuk në takon, asë që në ka ije, neve që të nëzitojmë, duke akuzuar të tjeret pa të drejt. Allahu i lartësuar në Kuranin formulart, në porosit me këto fjart, ja jo ledhina amenu, in gjakun fasikun binebejn, fe të bejenu, e në të sibu kaumen, bi gjehale, fe të sbihu ala ma faaltum, në dimin, o ju që këne besuar, kur të vjen dhe një i pandëgjeshëm, ju sidhën e larmë dhe informat, konfirmone, shoshit në mirë, a, përse, sese, në të kundrëtën, nëse nuk e siguroni dhe verifikoni lajmin e mirë, mos ju ndodhe dhe një keqe dhe një dëmë, pa dashje, e pastaj të pendoni për ata që ka ndodhë. Ah, më banë Allah, nuk e pas në ditë sa është lajmë i rejshëm, duësht të konfirmojsh, a, jo me njerë të nëzitojsh, gjdo lajmë të përhapish, gjdo panik, ndodhi kjo, ndodgjova kjo, duësht të konfirmojsh me të madhe. Në fund, element i këti mësimit, se do të vazhdojmë është, shpresa dhe optimizmi, sa do të randa që të jenë sprovat, shpresa dhe optimizmi, i japin njeriut frimarin e duar, i japin, andaj thuat shpresa është si jeta e dytë, si rezerv e jetës e njeriut, në kota vështira, muslimani duhet të shikoj të armën me optimizm, dhe jo me pesimizm, sepse pesimizmi është e kundër të e besimit. Andaj kjo sahabi i njërë, që e transmiton këtë hadithë në gjarja, Khababi, Allah qofti i knaqën për këta, kur shkon të Resulullah, për të ankuar ndaj Kurejshve, me gjitha ta, për disa arsye, nuk ishtë koha dhe momenti i duar, që musliman e brezët e parë, ti kundër përgjigjen dhunës e Kurejshve, i dërgure Allah të janë bushja atyre, zemrë dhe shpirtat, me shpres dhe optimizm duke thonë, betohem në emrën e Allahu Gjeleshanu, se kjo fej ka për të plëcuar, sa që kalorësi që do të thuje nga Sanani dhe në Hadrelmot, nuk ka me pas frikë përvec Allahu Gjeleshanu edhe ujku për kobejnë e vetë. Me gjitha, pjep dritë, shpres dhe optimizm. Dhe na thojmi, këto kriza dhe momente që jemi duke përjetuar, t'i eshi bindur, se kam për të kaluar ta, edhe kam mi kalut, kalumës ma, do t'jese dhe kaluar ma, do t'vinë gjëna më të mira, më të bardha, edhe më të lavdrishëm dhe më krenar. Mësime dhe mesajet tjera, nga kjo hadith është mësimi 4, durimi besimtarve në rast sprovash. Andaj, djetari njër, Muhammed ibn Sheikh Huthejmin, Allah i Mëshiroft, thot, njëri ju ka për detyr që të durojnë ndaj lëndimeve që e shkaktojnë pa besimtarët, të kërkoj shpërblimin dhe të presë vetëm shpëtimin nga anë Allahu Gjeleshanu. A nuk duhet të mendoj se çështja mbaron shpejt dhe me lehtësi. Allah i lartësuar mund ta sprovojë besimtarin nëpërmjet jo besimtarve, të cilët e lëndojnë. Madje mund të tentojnë edhe ta vrasin, ashtu sikur që ka ndodhur me ebrejët, të cilët vran pejgambert e Allahut, që janë njerëzit me grata më të larta se sa musliman, madje se edhe xhallart dhe thirrsit. Kështu që njeriu duhet të durojë dhe sabër, të pres shpëtimin, të mos e humb shpresën, as të pezmatohet, por duhet të qëndroj stoik, i fort, si një shkëmb, sepse përfundimi mirë është për të devotshëm, sikur që Allah i ka thënë Kur'an, wala aqibatu lil muttaqin, dini se fundi i takon të devotshmëve dhe të sinqertëve. Nëse i bën durim, bëhet të qëndrushëm dhe ndjek rrugën për të arritur synimin e tij, duhet të niset pa shkaktuar kaos, luftë as provokim, me një mënyrë të organizuar, sepse a e në duke e parë armiqët e muslimane, qofshin hipokrita, munafik, apo jo besimtar, ecin me apa të sigurta dhe të mirë organizuar për të arritur qëllimet dhe synimet e tyre. Ndërsa, përsa i përket, aty që janë si përfarësor, që emocionalisht nxitojnë, mund të humbasin shumë gjëra, ose mund të gabojnë dhe të shkatrojnë gjithçka që kanë ndërtuar, nëse me të vërtet ata kanë ndërtuar diçka. Nëse kanë ndërtuar, nëse janë me emocione, më shumë janë të dëmshëm se sa të dobishëm. Andaj i dërguar Allahut u tha shokëve të tij që të bëjnë durim, sabër, sepse ata që kanë qenë para jush janë lënduar, mirëpo kanë nduruar. O ummeti Muhammedit alayhi salatu wasalam, jeni popull i durimit
dhe të mirës, prandaj bëni durim, derisa të vi urdhri Allahut se përfundimi mirë është për të devotshmit dhe durimtarët. Mësimi 5, betimi. Në pamje të parë duket se betimi nuk luan rol të rëndësishëm, mirë po në fakt, ai luan një rol mjaft të rëndësishëm në përcjellën e mesajit ynor tek njerëzimi. Në këtë hadith, i dërguari i Allahut betohet se Allahu i lartësuar ka për ta plotësuar këtë fe, me qëllim që sahabët të jenë më të vendosur dhe më të qëndrushëm tek feja e re që kishte përçafuar. Andaj, për shembull, ka dallim nëse i thuan dikujt kjo fe ka për të ecë para, po kur ti thuash me një fjalë duke i dhënë theks të veçantë, betohem në emër të Allahut se kjo fe ka për të ecë para, sikur se ja përcjell një mesazh, i jep moral dhe i motivon të vazhdojë drejt rrugtimit të Allahut xhaleshanu. 6. Si arriti se feja e Allahut ka për të triumfuar, myshde dhe lajme të mira. Këtë si arrit i jep i dërguari Allahut kur thot: Allahu ka për ta plotësu këtë fe, sa që kalorësi që do të ecë nga Sana deri në Hadralmut nuk do të ketë frikë vetëm nga Allahu xhaleshanu apo ujku për kupën e vet. Disa dietar, duke nisur nga kjo prizma e këtyre hadithet, kanë dhënë disa gjëra. Thojmë, mendoj se që të flasim për lajmet e mira dhe myshdët, se feja islame do të triumfoj, është më e domosdoshëm. E veçanërisht në ditët e sotme, edhe kjo është për disa shkaqe dhe arsye. Që të thotë, është mirë me promovu gjithmonë lajmet mira. Po, do të vinë me emër të Allah. Kjo është kaluse. Kur gjës është? Tjertë kanë e për shumë shkaqe. Ma dhe thotë është domosdoshëm. Një, është domosdoshëm sepse në përgjithësi ne jemi të urdhëruar që të japim lajme të mira dhe jo t'i largojmë njerëzit. Sikur jemi të urdhëruar dhe t'u atletsojmë njerëzve dhe mos t'ja vështërsojmë. I dërguri Allahut një mesazh që ka dërguar Muadhi ibn Jabalit edhe Ebu Musa al-Ashari ka thonë, ka qenë prej mesazheve më të mëdha që i ka pas ambasador të vet dhe i ka përcjellë në Yemen që ta përçojmë fenë Allahut. Prej porosive kanë qenë këto më madhështore. Jesira, ola tua sira, ju di, ku shkone tje, letësone, edhe mos vështërësone, beshira, ola tu na fira, jep një njerëz dhe lajmë të mirë dhe myshde, edhe mos i dëboni dhe mos i iritoni. 2. Është domosdoshëm sepse muslimant, veçanërisht aktivistat e islamit, po kalojnë në periudhë të vështirë të historisë. Në këtë periudhë, pesimizmi bizotron po thuaj se ku do, dhe po ashtu dhe ndjenja disfatizmit dhe zhgënjimit. Nëse njeriu dorëzohet përpara kësaj ndjenje, atëherë hovi i tij është i ndërprerë dhe aspiratat e tij vetëm se pothuajse do të çuhen. Këto nocione janë promotori i dëshirës për të punuar dhe për të sakrifikuar. Shkaku i kësaj ndjenje të keqe vjen nga sulmet e një pasnjëshme dashakeqve, ato që janë plot ligësi të armiqve të islamit kundër rizgjimit dhe lëvizës islame, duke dashur që të fshin dritën e Allahut e kësaj feje. Pa dyshim, që ata kanë gjetur për kraje edhe tek disa qeveritar të vendeve muslimane, të cilve u kanë futur frigën rrëth rizgjimit islam dhe kanë urdhuruar që të sulmojnë thirjen islame. Është domosdoshëm që përcidhëm lajme dhe myshdhe të mira, sepse fuqit armicore dëshrojnë të deklarojnë. Ma dje, tash është deklaruar një luftë e ashpër ndaj muslimanve, duke humbur atyre shpresat për një armë të mirë. Është një fushat e madhe, e egër, drejtuar nga njerës te për aktiv, po, duke akuzuar dhe një losur gjithë ka shkash islame. Thirësit islam dhe bitë e rizgjimit njerë ju akuzojnë si ekstremista. Pas herën tjetër si fundamentalista, herën tjetër si terrorista. Prandaj, ne na duhet si detyrë që ti kundër përgjigjemi këtyre fushatave të ekrat të ashpra, duke publikuar gjithandej se feja islame ka për të triumfuar, sado që e sulmoni. Madje, e ka përshkruajtur njëri me një fjalë aq bukur, aq shumë që e sulmon islamin, i ngjan sikur se basketit. Aq shumë sa më shumë e godit basketin për tokën, vetëm se merë për masa më të mëdha, apo ping-pongit, po jam shuve e sërish këthehet,
aq shumë sa më shumë që e shtyp islamin, vetëm se islami ngritet dhe bëhet më triumfues dhe e përsigra dhe më krenar. Është domosdoshëm, sepse tek shumë praktikantë të fesë është përhapur ideja gabuar se ardhmja e umetit musliman do të jetë parafërsisht e keqe. Kjo ide vjen si shkak i atyre haditheve që flasin rreth ngjarjeve të mëdha që do ndodhen në përfundim të kësaj jetës, të kësaj bote. Mirpo, kjo ide është e gabuar. Pikërisht për këtë arsye, kemi shumë nevojë që të flasim haptazi për myshde kuranore dhe ato profetike që shumica njerëzve ndoshta edhe nuk i dinë. Këto myshde dua t'u përcjellim muslimanëve, që të ringjallim tek ta shpresën që është promotori i vendosmërisë për të qenë më aktiv dhe ta shkatrojmë pesimizmin vrasësës. 7. Mësim dhe urtësi dhe mesazh, perceptimi i drejtë i ligjit që ka vendosur Allahu në univers. Edhe këta duhet ta kuptojmë drejt, ta perceptojmë shumë qartë edhe ca. Ai i cili nuk e njeh cilësinë dhe atributet e Allahut, nuk mediton në ligjet e tij në univers, nuk mediton rreth biografisë së Resulullahit, ky njeri ka devijuar nga rruga e drejtë. Edhe ky njeri është duke ndjekur një rrugë të gabuar dhe të shtrembur. Dëgjo, Allah i lartësuar nuk e favorizon askënd, edhe nuk i ban lajka askujt. Allahu, dëgjo që ka thonë Muhammedit a.s. nuk i ka bëhatër, duke i thonë, o lëkat uhje i lejk, o i lëllëdhine min kablik, lejnë e shrekte, le jahbeton në ameluk, o li tekunen në minë lë khasirin, ja Muhammed, të shpal tyje, edhe për nga merve për parateje, nëse i banë Allahot shok, rival, ortak, punët e tua kanë mazësu, edhe keme qenë prej të umbërve, subhanallah. Nësa Allahu Gjeleshanu, nësa Allah e madhëruar, do t'i banë të lajka, dikujt, atër personi i parë që do të përfitonte, do të ishte Muhammedi a.s. Allahu në arruit nga fakti që aji t'i bëj lajka në dukujt, kërkura nuk i banë Allahu Gjeleshanu. Ai, i cili mediton tek fjalët e sahabijut, që fillim të hadithit, kur shkoi dhe i tha ja Rasulullah, ela tansuru lana ja Rasulullah, a nuk po na ndihmon neve çfarë halli jemi? Ela tad'u lana, a nuk po lut Allahu për neve? Kush mediton në përgjigjen e Rasulullahit në fund të hadithit që ka thot pejgamberi sa ka pas burra përpara juve, është marrë në dy pjesë, e kanë qarë, kanë cuptu mishin nga trupi. Kjo nuk ka qenë shkak për mu braktis fejnë Allahu Gjereshanu, po beton në mërë të Allahu, se kjo fej ka për të plicuar, deri sa kalorëse, deri në fund të aditë, që ka thot? Që kjo është me vëmendje. Olakin në kum të stagjilun, ju e një popull që po nëzitoni, po shpetoni. Kini qef një njëherë, jo më njëherë nuk ban gjanat, ndryshime, reformat, nuk ban më njëherë, nuk duhet të nëzitojmë. Andaj, a i cili me do të fjallë të hababit, a nuk për në ndimon, a nuk për lutësh Allah në Gjeleshanu, dhe meditoj në përgjigjën e Resulullojt, mirë po, ju për ngutni, e kupton fjallë, mja, e kupton njëftë mirë, se për nga mire Allah të kishtë shumë mundësi që ti lutëj Allah për të ndimuar, duke qenë sa ata ishin pak në numër. Problemi nuk qëndron të triumfi i sahabëve dhe i gjithë botës, por të fjallët që Musa a.s. je kumtoj poplët ti, kër kërkuan të njëtë një, aj, qëka ju tha? Kale asa rabbukum e juhli ke aduekum, feja stëkhlife kum filard, feja ndhuru kejfe të amelun. Po, që shë ka thënë Musa a.s. Do shta Allahu, juaj, zotë juaj, do të shduk armikun tuaj, dhe kam ju bo qeveritar, sunduës, u dhehec në tokë, për t'ju parë si do të veprani. Qëllimi vërtet, nuk është ata besimtar që janë të shtypër të ndimon në përmjet mrekullive, e pastaj, thjesht, ta bizotroj tokën. Qëllimi kryesor është vazhdimësia e qëndrëshmërijës edhe pas bizotrimit. Pse? Fe jëndhuru, kefe ta me lunë. Për t'ju parë si keni me veprun. Dhe mos mund të stu, më na pas e na, si keni me ragu. Ligjë është, du të perceptojnë pa tjetër, përse për këtë atyri që dëshirojnë të jenë bizotruës në tokë, për para sa të testohen, qëfar do të bëj pas Allahut, pas i Allahut të amunsoj një gjithë të tjilë, shoqërit vazhdojnë akoma të jetojnë në kohën e ignorancës, shumica njerëzve, deri tani nuk falin, asë ndoshta nuk japin zeqatin, për kundrejt, këtyre veprave të mira, akoma vazhdojnë të vjedhin, të marë, të meren me imoralitet,
të bashkë veprojnë me sistemat të kamadës, të zhvishën lakuriç, e që t'i kthejnë shpinën libet Allah dhe sunetet të dërguar të Allah, është e habiqme sa ata të cilët kërkojnë mbizotrimin në tokë, në kohë të vështira, e din shumë mirë se të gjithë shtresat e shoqërisë e refuzojnë haptas ligjin e Allah. Pikërisht për këtë arsye, Allah ka vendosur ligje të pandryshushëm dhe në ka treguar qartë rrugën e shpëtimit dhe të mbizotrimit. Andaj Allah ka thënë Kur'an, walau istaqamu ala tariqati lasqainakum ma'an ghadaqa, fat Allah sigurisht njerëzit të qëndroshin stoik në rrugën e vërtetë, ne do t'i lëshoshim nga qirë ujë të bullëshëm. Do e mos, për me halë mirësia, bereqeti edhe prosperiteti, duhet me kanë mustekim, për qëndruar i drejt në rrugën e Allah. Gjatë thashtu Allah ka thënë Kur'an, vajin, të të wallo, jes të bdil kohmin gajrekum, thumë me lajekunu e në thalekum, e nëse ju akë thëni shpenin, fejës Allah, dhe largoni, Allah kam ju zavëncu juve me një popull qeter, të cilët nuk kanë me qenë se ju, më të mirë se ju. Andaj, së fundi, Ibn Gjozi, Allah i më shëro, thot, është pyetur Imam Shafiu dhe ka thënë Imam Shafiu, mbizotrimin e tokë, ka thënë nuk vjen pa sprovuar. Nëse njëri sprovohet dhe bën durim, më pastaj mbizotron. A nuk është se Allah i lartësuar e ka sprovu Ibrahimin, pastaj ka bërë atë mbizotrues. Pashtu edhe Jupin, pashtu edhe Sulejmanin, pashtu Jusufin. Unë mendoj, thotë këtë dietar Ibn Gjozi, se kush mediton në një gjë të tillë e kupton se koha zgjatje e sprovës është ndërmarrje e disa hapeve në ميدan dhe ai duhet të bëj shumë durim në mënyrë që të afrohet fundit. Edhe njerë për përsërit, thot Ibn Gjozi, kush mediton në një gjithë të këthil, e kupton se koha e zgjatjës, së sprovës dhe testit, është një ndërmarje e disa hapave në ميدan dhe ati i duhet të bëj shumë durim në mënyrë që të afrohet fundit edhe ta qeverise edhe mbizotruaje. Me kaq po japim fund, edhe pse akoma ky ders do të vazhdoje dhe pjesën tjetër, me shpresë se do të vazhdojmë në dersa tjetër. Allahu u shpërbleft, Allahu nderoj për ndëgjimin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.